Spania është një nga 5 vendet e bashkimit europian e cila nuk e ka njohur pavarësinë e Kosovës të shpallur në vitin 2008. Ministria e Punëve të Jashtme në Madrid ka thënë se ende e ruan pozicionin për të mos njohur pavarësinë e Kosovës, të cilën e ka cilësuar si të njanshëm, por mbështet fuqishëm një zgjidhje të pranueshme në kuadrin e dialogut të lehtësuar nga bashkimi europian edhe mbështet marrëveshjen e orit. Si pas Madridit zyrtar, zbatimi marveshjeve krahas atyre të më parshme është thelbësor dhe është një mundësi që nuk duhet humbur. Raportuesja e Parlamentit Europian për Kosovën, Viola von Kramon, tha se ndan zhgënjime për takimin orë duke shtuar se prista fate konkrete për zbatimin e marveshjes për normalizimin e mardhënjeve mes Kosovës dhe Serbisë. Ajo theksoj se liderët që do ishin të gatshëm për të arritur një kompromis në favor të qytetarve vendosën të rrezikojnë të ardhmen jo vetëm të Kosovës dhe Serbisë, por të gjithë rajonit. Raportuesja tha se kishte shpresuar për një marrëveshje me hapa konkret, në vend të vetëm neneve dhe paragrafeve të përgjithshëm në marrëveshje dhe aneks. Ne shpresonim për një marrëveshje dhe hyrje në një fazë të re përpara zgjedhjeve të ardhshme, shtoi von Kramon, por edhe vlerësoi se procesi është ende në fillim dhe shtoi se në fund dialogu duhet të rezultojë me njëje të plotë të Kosovës. Viola von Kramon i referua dhe rolit të Rusisë duke pohuar se Moska nuk dëshiron që çështja e Kosovës të zgjidhet edhe për këtë arsye po lobon përmes mediave serbe që marrëveshja të mos nënshkruhet. Po ashtu ajo vlerësoi se Serbia duhet të përballet me të kaluarën dhe shprehu keqardhi që në përkujtimin e bombardimeve të NATO-s nuk u përmend pse ndodhi. Visarymeri një nga të rrallët që ka pasur rastin që kryeministrin Albin Kurti ta ketë shef dhe vartës për një mandat në vetëvendosje si askush tjetër një logjikën e funksionimit të kryeministrit Kosovës. Ymeri ka vlerësuar se paraqitjet e të parit të qeverisë gjasojnë me atë të një njeriu që ka ngritur flamurin e bardhë. Kurti në raport me dialogun me Serbinë është i dorëzuar. I dorëzuar në raport me Kosovën me rolin si kryeministër, i dorëzuar nga modeli politikanë që ka prezantuar veten. Nëse deri dje thoshte që janë dita krasnatës, tani thot se janë vetëm pak më mirë se të tjerët. Si pas ti, kjo tregon se Kurti më nuk është kryeministri i shpresës, si që ka parë vetën dikur. Ndër të tjera, Ymiri ka folur dhe për ndryshimin e kryeministrit Kurti në procesin e dialogut me Serbin, një ndryshimi çuditshëm dhe shqetësues. Është shqetësues sepse një kryeministri cili thot se kam qenë kundër stacionit ose Sajednicës dhe tani i pranon të dyja rastet, është si të thot, çfarëdo që bëj e ka mirë. Analisti Drizan Shala është shprehur se marrëveshja përfundimtare mes Kosovës dhe Serbisë pritet ta nënshkruajë një president dhe sipas tij përflitet që në krye të shtetit Kosovës të vendoset Ramush Haradinaj. Ai tha se partnerët kanë mbështetur parimet për të forcuar shtetin e Kosovës në arenën ndërkombëtare dhe për t'i dhënë legitimitet marrëveshjes Prishtinë-Beograd, që është garanca e SBA-s. Të gjitha qeveritë kanë përfunduar në gjysmën e mandatit. Ka një lojë mbrapa vendimit të gjykatës kushtetuese dhe palët do të dakordsohen që të ketë zgjedhje. Personi që do të firmoste marrëveshjen përfundimtare mes Kosovës dhe Serbisë do të jetë presidenti. Flitet për një president të ri që mund t'i atribohet në shkrimi marrëveshjes dhe ky mendohet të jetë Ramush Haradinaj, deklaroi analisti Shala. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka konfirmuar se takimi nivelit të lartë në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi do të mbahet pas takimit që pritet të kenë kryenegociatorët e dy vendeve gjatë javës së ardhshme në Bruksel. Me Vučić do të takohemi në prill dhe do të flasim për zbatimin e marrëveshjes, deklaroi kryeministri Kurti. Sipas tij, takimi i javës së ardhshme në nivel kryenegociatorësh ka të bëjë me planin e zbatimit marrëveshjes dhe jo me frymën politike të tij. Kujtojmë se takimi i kryenegociatorëve të Kosovës dhe Serbisë është caktuar për të martën më 4 prill.